Të nderuar teleshikues të emisionit Gjurmët, në emisionin e sotëm do të flasim për industrinë e hoteleri turizmit në Shqipëri. Pikërisht hoteli pasnesh quhet Hotel Mondiali, i cili është padyshim pionierja e hoteleri turizmit në Shqipërinë pluraliste. Për më shumë do të ndiqni intervistën me administratorin e këtij hoteli, zotin Zak Topuzi. Atëre, zoti Zak, ndodhemi në zyrën tuaj, ju jeni pronari Hotel Mondialit, por vite e vite më parë, si nisi investimet ky hotel? Ne qytetarët e Tiranës mbajmë mend investimet tuaja graduale vit pas viti, nga kati parë deri në katin e 6 sot. Në vitin 89, Ramiz Alia filloi lëvizjet e para për lejimin e pronës private. Ndoshta ishte intuita, ndoshta ishte edhe backgroundi familjar që më shtyu të mendoj diçka ndryshe. Unë atë kohë isha kryeinxhinieri i ndërmarrjes ujërave, drejtori i ujërave Tiranë, një nga ndërmarrjet më të mëdha në Tiranë. Kishte në pronësi të gjithë objektet ujore që nga rezervuaret, kanalet ujitse, kanalet kulluse, ishte investitori kryesor i tyre. Dhe me fillimin e lejimit të pronës private, unë aplikova për një leje ndërtimi. Ideja fillestare ishte bërja një lokali, një bar, restoran dhe një shtëpi sipër, kati dytë. Fal një lëvizje që bëra në Greqi, më hapi pak horizont. Në vitin 89 unë isha për vizitë për arsye të ndryshme, por një nga elementet më kryesorë që ndikoi ishte dhe mendimi që të partë mi dhe babai dhe mamaja e kishin filluar nga zero, dhe sigurisht ne përveç rrogave nuk kishim në të ardhur tjetër, me përjashtim të një të ardhur edhe 3.000 lek të reja, të vjetra, të më thënë 3.000 lek të vjetra, nga një pronë në Greqi, që i vinte mamas në muaj. Aplikova për një kërkesë, mora një leje ndërtimi, dhe ndoshta mora ishte kredia e parë për të bërë për kredia e parë për biznes. Mora një 400.000 lek të vjetra në bankën bujqësore. Ishte një risk shumë i madh, sepse sigurisht isha i pari dhe gjithë thoshin të marrësh 400.000 lek kredi, është gërposës dhe shumë. Po merës hapi mi i mirë rrezikshëm ishte që në momentin që unë do merja lejen e ndërtimit, duhet të firmosja një dokument që me fillimin e aktivitetet privat, unë duhet linja punën e shtetit. Dhe këtë duhet të bënja zyrtarisht, me i dokument që dorëzova në bashkinë e rajonit nr. 7. Të gjithë menduan që s'duhet ta bësh këtë, megjithatë unë e bëra, i sigurt që po të punosh për vete, me pak guxim, me pak iniciativë, do t'ja dilnja. Fakti më interesant është që në moment, në dy kori kur ndodhen futjet e parë në ambasadë, unë isha në Greqi bashkë me nusën time, dhe lidhemi në dark në telefon dhe më thonë që më slovis ri aty se gjithë njerëzit po tentojnë t'ikën, ti ke shansin që je jashtë dhe të erdhi ky shans, shfrytëzoje. Një thash në asim në datën 5 maj unë jam këthyrë në Shqipëri. Gjithë me nduan që qa po bënë kjo është qmandur që po vjenë në këtë situatë. Dhe fakti ishë që në vidin 91 unë hapa të parin bar në Shqipëri me një ekspres profesional për të mësmohuar bar i parë në Shqipëri. Ishte një kiosk që hapi Maxi në rrugën e Fortuzit. Ai ishte fillimi, por sigurisht kafja bëheshe, ata që kanë qenë të vjetër e mbajnë mend që shtrydheshe, grumbulloheshe dhe pasaj ngrofesh. Domethënë ishte një kafe pa shije. Për herë të parë unë bëra një
kafe tamam, mora një ekspres profesional dhe me 6 tavolina në këmb arrita të ta kthej në një nga pikat e referencës të gjithë atyre që pini kafe në Tiranë. Vinin nga La Praga, nga Kino Studio, shpërndashin në territorin që ishte kantier ndërtimi, uleshin në përtulla dhe mjafton të shijonin një kafe të mirë. Kjo ishte piknisja. Unë lash punën si kryeinxhinier dhe fillova banaker, pastaj gradualisht mora edhe punën shtëpi, fillimisht vetëm dhe në vitin 92 unë fillova restorantin e parë. Domethënë pra në këtë zonë. Për të thënë të vërtetën, restoranti i parë ishte restoranti Mafe këtu përballë, i cili e hapi i pari, pastaj filluan me radhë disa restorante të tjerë. Dhe në vitin 98 filloi ndonë hoteli. Po. Zoti Zak, ajo ndihmoi fakti që ju shumë vite më parë ishit diplomuar si inxhinier ndërtimi, pra dhe kur u kristalizua në mendjen tuaj që ju duhet kishit dhe një hotel si për këti bar restorant? Sistemi vjetër ka të këqijat e tij, por ka dhe disa të mira. Një nga të mira që më mësoi ai sistemi ishte që mund të ndërtohesh me faza dhe gjatë ndërtimit të fazave tjera mund të shfrytëzosh të ardhurat që siguron faza e parë. Dhe unë këtë metodë përdora, pra në vitin 92 unë vendosa përfundimisht që e ardhmja e biznesit privat ishte krijimi i një kompleksi shërbimesh, pra jo thjesht vetëm një bar dhe restoran. Dhe për këtë hartova një projekt me disa nga arkitektët më të mirë që ishin në atë kohë, Nina Sheu dhe Aralam Kisi. Sigurisht që punuan për arredimin edhe me Dalan Bion dhe së fundi me Agim Baboqin, dëmën 4 nga arkitektet e dëgjuar të asaj kohë. Unë pavarësisht se isha i profesionit ndërtimit, preferova të bëj një projekt të plot në mënyrë që objektit të qëndron dhe kohës. Dhe thashë që eksperiencë nga drejturia ujëre më bëri që unë të filloj këtë investim me faza. Ka qenë një punë e jashtëzakonshme, ka qenë një situatë e vështirë që kalonte sigurisht edhe nga shkërmoqja e shtetit dhe krijimi i një sistemi të ri. Vazhdimisht më është dashur të kem probleme, të krijohen bllokime, disa herë më është ndërprer investimi. Rasti më flagrant ishte kur unë do fillonja punë, policia në atë kohë identifikoheshe me shtetin, tentoj të rrethonte gjithë territorin dhe donte që ta kthente këtë territor në pjesë të oborit policisë. Falë njofjes dokumentacionit, unë arrita që, si më thënë, ta thyje këtë opinion dhe unë të vazhdoj të ndërtoj. Lufta e vazhdueshme ishte sepse gjithmonë koncepti ishte pranë një inspektorati policie, nuk mund të ketë një hotel, sepse sigurisht policia quheshe një vend sekret, duhet ishte i mbyllur. Dhe kjo ishte një luftë e dytë, por lufta më e madhe ishte ndryshimet graduale që vinin në vend. Pra rritja e vazhdueshme e çmimeve, inflacioni kaloi me dy shifra. Kredia që merrja nuk lejonte që të mbaronje punimet. Vazhdimisht mund kam arritur deri në kapitullim, por fal guximit edhe asaj tamë shpirtit të sakrificës kam arritur që të mbijetoj dhe fal strategjisë zhvillimit me faza. Po. Në vitin 97 rrëmurat që zunë Shqiprin, unë ndodha afër inspektoriatit, u detyrova të mbyll aktivitetin sepse një pjesë e sulmeve drejtoheshin rreth komisariatit. Ishte periudha që unë po bësha gati për të hapur hotelin dhe do më ka qenë periudha më e vështirë ndoshta e jetës time, ku mund të them që
familja, shoqëria, më ndetën afër, më ndihmuan dhe arritëm që ta vënë në punë këtë investim. Po, zot Izak, mbani mend kur vendos për herë të parë Hotel Mondial në agendat europiane dhe botërore? Shansi im ishte që unë shfrytëzoa emrin e një bari të rëndësishëm, emrin e një restoranti të rëndësishëm mondial, dhe kalimi i të tre fazave bëri që emri i Hotel Mondialit të mbetheshe më njëherë në mendjen e njerëzve dhe si pikë referimi. Më vinte mirë kur njerëzit thoshin e kam lënë pikafen ke Mondiali, takohemi ke Mondiali, kur shoferat e taksive nuk e nevojë të japësh koordinata, bëj thu bëj edhe një provë në herë, më çoj ke Mondiali dhe nuk ka nevojë të japësh as koordinata. Sigurisht që është ndje mirë. Por duke pasur këtë background që vinte nga një po themi nga një biznes që ishte i suksesshëm, u fut më njëherë sepse ishte hoteli i dytë mbas hotelit 15 kaçe që ishte i vetmi që i shpëtoi transformimit në këtë periudhë, dhe Hotel Rognerit që u hap si i vetmi pioner i industrisë hoteliere të huaj, ndërkohë ishte hapur dhe hoteli Makalbanes, por nuk kishte ndonjë kapacitet dhe ishte pak mbi malin e dajtit. Kjo më bëri që menjëherë ty në agjendën e hoteleve të rëndësishëm, kërkesat ishin të jashtëzakonshme. Një nga arritjet prap ishte vendja në faza, pra unë kisha fillohet ve 10 dhoma, derisa sot ka arritur në një kapacitet për 36 dhomash. Që në atë kohë mendova se duke këthyre njërin kat me sala mbledhe, unë mund të arinja të grumbullon një pjesë të aktiviteteve që lidheshin me këtë sektor të turizmit. Dhe kjo bëri që të me qënë vitin 98, unë përfshiesha në sajtet e hoteleve të Tiranës. Falë edhe kësaj, kam arritur në hotelit marri disa kupa. Një nga to ishte kupa që morëm në 2004 në Londër, një kupe artë e cilësis, dhe mund them që gradualisht është përfshirë në agendën dhe tani është një hotel i rëndësishëm, një pikë e rëndësishme koordinatash për Tiranën. Po, zoti Zaka, mund të një pronar hoteli si ju, një hotel kaq elitar, Hotel Mondial, si shikoni gatimin dhe akomodimin? A duhet të ecin paralel në të njëjtën cilësi së bashku? Duke qenë se është një hotel që kryesisht ka pra është me një arkitekturë neoklasike dhe është një hotel ngrohtë, ka një menaxhim familjar. Pjesa më e rëndësishme e menaxhimit të hotelit është që t'ju krijosh kushte klientëve që ata të ndjehen si në shtëpinë e tyre. Dhe këtë mund t'i arrish me shërbimin, me cilësinë, me standardin, por edhe me gatimin. Duke ardhur nga një thash dhe qëpar, duke ardhur nga një background nga një restorant me emër, ne kemi mundur që pothuaj se 80% e klientëve të mbeten pjesë e ushqimit ton, pra të frekuentojnë restorantin ton. Kryesisht kemi punuar me kuzhinën italiane, por pa lënë mas dore të gjithë kuzhinën shqiptare, cila për thënë të vërtetën është një nga pikat e forta të hotelit, por edhe të Shqipërisë. Pra gjithë tuajt, kur vinë, kërkojnë të provojnë ushqime tradicionale, pije tradicionale, dhe një nga synimet tona është që po thuaj se pjesën më të madhe të produkteve ne ta sigurojmë nga produktet e vendit. Pra, linja kryesore që tentojmë të shesim është verat e vendit, birat e vendit, ushqimi i vendit, dhe pasaj në rasa tjetri ka kërkesa specifike, sigurisht që ne kemi të gjitha mundësit. Ndërsa në lidhje me akomodimin, çfarë na thoni për kushtet e dhomave tuaja? Jemi munduar që duke pas parasysh ndërtimet e reja, pra ne vim sektori hotelier në Shqipëri vjen vonë, jemi munduar që të futim teknologjitë e reja dhe standardet e dhomave janë pothuajse
të njëjta, ndoshta edhe më të mirë për cilësi dhe çmim gjithmonë në krahasim me rajonin. Gati 24 vjet rjesht, një pjesë e mirë e udhëtimeve që bëj jashtë bëhen me qëllimin për të zbuluar arritjet apo edhe për të përmirësuar teknologjinë. Pra mundohem të flenë në hotele që janë pak më lartë se shkalla jo, në mënyrë që të shikoj çfarë duhet të ndryshoj në punën tonë. Dhe përgjithsisht synojmë që një pjesë të fitimeve të kalojnë në përmirësimin e teknologjisë, dhe kjo bën që klientët tanë mbeten jashtëzakonisht të kënaqur. Ata pothuajse tani njohin dhe dhomat, përcaktojnë dhe vendin se ku duhet të flenë, mos ma lëviz këtë dhomë nga kjo anë, do vi këtë javë, do vi mas dy muajsh. Pra, jemi bërë si të shtëpisë, ata komunikojnë me ne, komunikojnë edhe familjarisht dhe biles, dhe kur lëvizim ne jashtë, mundohemi t'i kontaktojmë dhe na presin aty, qoftë kur lëvizim në Itali, por edhe në rajon, edhe në Greqi. Po, Zoti Zak, një kuriozitet për emisionin Gjurmët, për teleshikusit tanë, është dhe fakti i personazheve botërore që kanë qëndruar, janë akomoduar, janë ushqyer në hotelin tuaj. Mund na përmendni disa nga këto personazhe të botës kulturës, artit, politikës? Duke qenë një hotel i cili siguron pra të gjithë gamën e shërbimeve dhe ka qenë klasifikuar nga fillimet me 4 yje, ka qenë një nga kushtet e domosdoshme për të strehuar figurat e artit, të kulturës të në përgjithësi. Kështu që hoteli jonë për shkak të kësaj specifike ka qenë pjesë e akomodimit të shumë figurave botërore, duke filluar që nga Ibrahim Kodër, i cili ka qenë pjesë e hotelit, bile s'ka lënë dhe një autograf në hyrje të hotelit, në picetën ku ai konsumoi ushqimin, vuri firmën e tij për ta pasur ne si relike. Kanë qenë, ne kemi qenë, po themi, bujdës të disa aktiviteve dhe shumë të rëndësishme që ka zhvilluar Shqipëria, Miss Europa, Miss Globe. Kemi 14 vjetë që sponsorizojmë koncertin e tre tenorve dhe po thuj se tenorët më të mirë të botës, cilët vinë njëherë në vit, kanë qenë, por dhe dirigentët dhe muzikantët, kanë qenë pjesë e aktivitetit të hotelit tonë, duke filluar që nga që nga artistë me fanë botërore, amerikanë, italianë, rusë, dhe një pjesë e mirë e tyre kanë lënë edhe autografet në hotelin tonë. Mundi përmendni me emra disa? Ka qenë Massimo Ranieri, ka qenë kjo Katja Ricciarelli, ka qenë pothuajse të gjithë artistët tanë që pothuajse kanë role kryesore në këto në vendet europiane. Pothuajse të gjithë politikanët, duke filluar që nga të gjithë ish kryeministrat dhe kryeministrat, të gjithë ish presidentët dhe presidentët, të gjithë ish kryetarët e kuvendit kanë qenë pjesë aktiviteteve në hotelin tonë, kanë qenë pjesë disa përvjetoreve. Qeveria e stabilitetit bëri takimin e përvjetorit në hotelin tonë. Së fundi, kryeministri para një muaji organizoi takimin e yjeve të basketbollit. Ishin pothuajse të gjithë yjet e basketbollit të Shqipërisë. Pra, ka shërbyer si një hotel i cili mund t'i ofrojë standarde për edhe për këtë lloj shtrese. Po, e qartë, Zoti Zak, një nga aspektet e hotelit tuaj, unë mbaj mend vite e vite më parë, shpesh me kolegët e mi të medjave të ndryshme kemi asistuar në konferenca që janë zhvilluar këtu në sallat tuaja. Unë di nga eksperienca ime që ju keni dhe miq në gazetarinë e shkruar apo televizive. Si ndiheni kur prezenca e medjave ndëron, edhe ju ndëroni prezencën e medjave këtu në Hotel Mondial? Pra.
domethënë pra dhënia e një mundësie për të komunikuar me mediat është shumë e rëndësishme sot. Aq më tepër kur ke një background, ke një eksperiencë dhe kërkon që këtë ta vesh në funksionim. Këtu nuk është problemi për të shprehur idetë tënde, por për t'i vënë këto ide që kanë bënë me turizmin në shërbim të industrisë, sepse jo të gjithë, pra Shqipëria drejtohet nga një kast politike, nga njerëz që nuk janë profesionistë në ndryshim nga vendet e huaja që shtetet drejtohen nga menaxherë. Duke qenë kjo lloj përbërje është shumë e nevojshme që eksperjenca ndërkombëtare rajonale të vijë nëpërmjet këtyre takimeve me median dhe të bëhen pjesë e zgjidhjeve të qeverive. Për të thënë vërtetën, unë jam shumë i hapur me mediat, ndoshta jam i vetmi që nuk kundërshtoj asnjëherë kur ata kërkojnë të marrin në intervistë, dhe pothuajse jam aktiv në të gjithë mediat e siç shkruar dhe televizorin, në mënyrë që, si më thënë, qoftë kritik, pra pambajtur, se duke qenë përfaqësues i një shoqate profesionale, ne nuk mbajmë ngjyrime politike, pra jemi detyruar që të shprehim interesat e kësaj shoqate. Pra nuk mund të flas me fjalët e mia. Unë jam i detyruar të flas me të sillë zërin e tyre. Dhe ky z është qoftë kritik, qoftë edhe pozitiv në momentet e caktuara të kohës. Atëherë zoti Zak, faleminderit për pjesën e parë të emisionit. Në një tjetër kënd të Hotel Mondialit jemi vendosur përsëri së bashku. Ju nuk njiheni në Shqipëri jo vetëm si pronar i Hotel Mondialit, por edhe në kontributin që jepni vazhdimisht për sektorin e turizmit në Shqipëri. Ju aktualisht jeni kryetari sektorit të akomodimit në Shoqatën Shqiptare të Turizmit. Cilat janë ato pika kyçe gjatë këtyre 24 viteve ku është dashur edhe roli juaj konkret, gjithmonë në dobi të këtij sektori? Duke qenë një industri e re në Shqipëri, turizmi dhe hoteleria, ngritja e një shoqate profesionale ishte një nga detyrat kryesore të kësaj industrie. Që në vitin 2002, ne kryem një shoqat e cila mbronte interesat e biznesit turizmit. Me përmirësimin e situatës e kushteve e legislacionit, ne ngritëm një shoqat të përbashkët ombrellë, shoqata shqiptare e turizmit, e cila përfshinte tre sektorët kryesorë të kësaj industrie: industrinë hoteliere, industrinë e agjensive turistike dhe industrinë e restoranteve dhe bareve. Dhe kjo bëri që shoqata shqiptare e turizmit të marrë një pozicion shumë strategjik në vendimarrjen institucionale, një detyrë ligjore që është normalisht në legislacionin shqiptar. Për këtë arsye, ne kemi bërë përpjekje jashtëzakonisht të mëdha për të mbrojtur sigurisht interesat e industrisë, për të përmirësuar legislacionin shqiptar në drejtim të turizmit, për të mbrojtur interesat e industrisë në drejtim të përmirësimit të strukturave, po themi ligjore, që kanë të bëjnë me taksat, me tatimet, me mbrojtjen e të drejtave të autorit, njësër treguesi të rëndësishëm që industria ka probleme. Unë që nga viti 2008 jam zgjedhur kryetari sektorit të hoteleve, ky është mandati i dytë. Ne si shoqatë kemi qenë pjesë e shoqatës ballkanike të hoteleve. Unë gjatë vitit 2005 kam qenë dhe kryetari i shoqatës ballkanike të hoteleve, duke mbrojtur interesat e Shqipërisë dhe në rajon dhe më gjërë. Dhe shpresojmë që me ndikimin tonë, pra të shoqatës, të mundet që Shqipëria të marrë pozicionin e dur në rajon, sepse i ka të gjitha mundësitë, ka resurset, ka vendin, ka popullsinë të re, ka njerëz me kulturë, me nivel, ka malin, ka detin, çdo element që i duhet një industri turistike. Dhe sot, pas 24 vitesh, pluralizëm, Republika e Shqipërisë në pluralizëm. Si i klasifikoni hotelerinë shqiptare? Duke nisur nga vetja juaj, ju jeni hotel me 4 yje sot. Shiko,
Ka një rankim që hotelet bën nga një organizat, nga një, do më në është TripAdvisor, e cila rankon gjithë hotelet e bodës. Ka disa institucione që, si Booking.com, që bëjnë rezervim në online, dhe aty hotelet e gjithë bodës klasifikohen dhe rankohen. Pra nuk ke nevojë më sot që ti të mburësh veten, por aty je i klasifikuar në bazë të komenteve që bëjnë ekspertët profesionistë, por dhe klientët që vinë dhe shërbejnë aty. Ka 2 vjet që Shqipëria është futur në listën e hoteleve që bukohen, pra që mund të bukohesh, pra mund të regjistrohesh online, dhe në booking.com dhe opinioni i tyre është maksimal për Shqipërinë. Pra nuk e prisin që Shqipëria do të ishte në këtë lloj niveli, pra sektori hotelier do ishte në këtë lloj niveli. Ta mund të themi një boom në sektorin hotelier turizmit Shqipëria ka bërë. Boom cilësor. Nëpërmjet jush, pra. Nëpërmjet punës tonë, pra ne arritëm me këngulje që Shqipëria të futeshe në këtë sajt rezervime, sepse deri para disa vjetësh ata ishin skeptik, nuk i besonin, domethënë e shikonin si një industri të zhvilluar jo në baza shkencore, jo në baza marrëdhënies reciproke, dhe kjo ishte pengesa kryesore. Ne arritëm t'i bindim, dhe kjo ishte shumë pozitiv për këtë. Është bërë traditë në emisionin Gjurmët që në fund të emisionit ta pyesin personazhin kryesor, cilat janë rrënjët tua, kush janë të parët tua, babai, gjyshi, stërgjyshi. Nga rritni ju? Familja ime, babai dhe gjyshi rrjedh nga shpati Elbasanit. Më ka qenë një krahin mjaftë e vështirë, për mjaftë e dëgjuar. Pastaj gjyshi zbriti në Elbasan, kemi pasjetuar në Kala. Babai studioi për ekonomi në Bitol dhe pastaj u kthye në vitin 33 pa pasur asnjë të ardhur, duke punuar në një firmë Kalemi Rufa. Fal punës mirë, arriti që të kryoj një biznes të ti, pra ata ishin në firmë shumice, arriti të japi disa furnizime pa pagesë dhe u mor me tregti duke hapur një 10 dyqanesh në Durrës, Elbasan dhe Tiranë. Dhe një nga tregtarët e rëndësishëm që merreshin me furnizimin e mallrave për ndërtim, pa edhe hidrosanitare. Mamaja e rrjedh nga Korça, nga një familje qytetare, po prapë me origjinë tregtare. Gjyshi im ka qenë marrë me tregti, kryesisht bakalloqe që thoshin atëherë, dhe edhe i fillimet e tij ka pasur thjesht nga guximi që ka pasur në periudhën e luftës së parë botërore, kur mori një sasi të madhe kafesh. Si rezultati bllokimit të rrugëve nga lufta, çmimi u rrit shumë dhe ai arriti të fitojë dhe të hapi biznes. Kjo është pak a shumë origjina e familjes. Dhe mbani më nga familja juaj, kush kanë qenë ato vështirësi ekonomike ose sakrifica sublime që kanë bërë prindërit tuaj për ju, që ju të jeni ky që jeni sot? Përgjithsisht merita e familjes ka qenë që na ka edukuar me punë, na ka edukuar që puna nuk është turp. Dhe në mënyrë të vazhdueshme na ka brumosur që njeriu po të jetë se do punoj, në fund fundit do shpërblehet. Sepse njëta situatë ndodhi edhe me jetën e tyre. Unë mund të them që që në gjimnaz, në atë kohë kam filluar të punoja, pra në pushimet e verës. Mund të them që punoja 3 muajt e verës në ndërmarrjen e domethënë që bënte disinfektimet. Unë merrja çdo ditë hyjmë ato buzët në Laknas, merrja një kovë me klor dhe shëtitja nëpër shtëpitë e fshatarëve duke hedhur nga i lugë klor puseve. Domethënë mësova me punë dhe nuk e kisha frikë. Edukata e parë, nuk e kisha frikë punën dhe kjo më bëri që unë të jem ky që jam. Unë e kam lënë, dhe më kam filluar punë private, kur isha kryeinxhinieri i ndërmarrjeve nga më të fuqishmet në Tiranë, drejtori i urave dhe sistemive, dhe fillova punë private,
thjesht në një bar, domethën si kamarier dhe si banakier për të bërë një kafe, thjesht me atë idenë që puna për vete sigurisht do të shpërblehet shumë herë më tepër sesa duke punuar për shtetin. Po. Dhe së fundi zoti Zak, pasardhësve tuaj ja lini trashëgim pasionin e babait të tyre. Ju jeni një nga liderët e hotelerit turizmit sot. Jemi munduar që këtë investim ta trajtojmë si një biznes familjar. Gjithë familja angazhohet në punë, edhe Irena, grua ime, është pjesë e stafit të punës me detyrat përcaktuara. Djali madh ka mbaruar arkitekturën dhe punon me kohë pjesë me gjitha redimet. Gjithë ndryshimet bëhen nga ai. Jemi mësuar që ta edukojmë, domethënë dhe vendimet i marrim bashkërisht. Deri vogël mbaroi si vetë financën, po vazhdon masterin për menaxhim, që nga janari ka filluar punë në hotel me kohë plot dhe ai do jetë për dhe nga natyra, ai do jetë menaxheri i arshëm. Ne do të jemi thjesht konsulent ti. Zoti Zak, të falenderoj sinqerisht, jam shumë i njohës që more pjesë në emisionin Gjurmët. Faleminderit dhe ju. Faleminderit. Të nderuar televizionistë, ty ka ardhur fundi i emisionit Gjurmët për ditën e sotme. Ju kujtojmë se folëm për sektorin e hotelerit turizmit në Shqipërinë pluraliste. Për të gjithë ju që na ndoqët, faleminderit për vëmendjen tuaj dhe miru pafshim në një tematik dhe në një treg tjetër të Shqipërisë. Hotel Model Mirdita, po përshëndetje, si mund të ndihmojmë? Po, pa tjetër, mund të dërgoni një email në adresën tonë. Faleminderit, ditë në mirë.